Shteti po na vjedh! Shteti po na vjedh! Me thirrje për mbrojtjen e pronave, banorët e Burxullës kanë protestuar këtë tejnte para parlamentit, duke përsëritur kërkesat mbi dëmshpërblimin dhe transparencën e projektit, me shpresën se do të dëgjohen nga deputetët. Ata akuzojnë qeverinë se nuk mbron interesat e qytetarëve, por të oligarkëve. Deputeti zonës është zoti Orlando Rakipi. Nuk është pasi ditë në protest ose më ardh me bisedu me ne. Deputeti zonës në të vërtet po flet gjumë. Është normalisht i atashuar me problemin që kemi ne, ama nuk vjen. Miratojnë ligje atje në parlament. Ane, zdojnë me ja di që po popli. Deputeti zonës nuk është boj gjallas, as nuk do t'ja di fare. Nuk ka ardhur, deputeti duhet vitet të balafaqohet direkt me njerëzit që prekin nga ky projekt. Për të gjitha shkeljet e konstatuara të cilat po i grumbullojnë, banorët po përgatisin një dosje për ta dorëzuar në SPAK. Shumë shpejt dosja do shkojnë SPAK. Për këto palishmëri që kanë bërë këto pushtetarë. Firmat vazhdojnë pa leje ndërtimi, pa vendim shpronzimi, nuk ka një tabel të publikume se si do zhvillohet, çfarë projekti ka. Duke ritheksuar se kompania nuk ka leje për të zhvilluar punimet, banorët thonë se nuk do i ndalin protestat. Të shtunën ata do të protestojnë sërish në zonën ku janë vendosur mjetet e kompanisë.